Mirë se erdhe në Tiranë. Jam shumë e lumtur që të kam sot në Jo Vetëm Modë për të folur pa diskutim për modën, sepse në fondacionin tënd ti sjell modën në një formë tjetër, megjithatë për të folur edhe për këtë projekt të rëndësishëm, për fondacionin që ka nisur në vitin 2018, mos gaboj apo jo. Si nisi gjithçka? Orina, faleminderit shumë. Është me të vërtetë nder dhe kënaqësi që të jam pjesë e emisionit tuaj. Orinda, të them të drejtën, gjatë gjithë mandatit tim si presidente e Republikës së Kosovës, sidomos gjatë periudhës së 2011 dhe 2016, që në shumë të në rastet ka shkuar edhe për te atyre kompetencave të mia kushtetuese dhe ligjore, fokus të veçantë kam pasur gratë dhe rinia. E përveç grave, rinia dhe grupet e marginalizuara kanë qenë po ashtu në fokus të vendimarrjes time dhe kanë qenë prioritet i politikbërjes sime. Për këtë arsye, unë themelova Fondacionin Jahjaga në mars të vitit 2018 si organizatë jo qeveritare në Kosovë, organizatë kjo e cila u theqet nga një ekip i jashtëzakonshëm i vajzave dhe djemve të rritur, u thequr nga zona Brikena Avdyli si drejtoresh ekzekutive, një ekip entuziast për të punuar për ndryshimin e nevojshëm në Kosovë, një ekip e cila beson dhe punon për gjithë përfshirjen të përparazinë gjinore dhe për rritjen e prezencës të grave dhe të rinjeve në jetën tonë institucionale dhe shoqërore. Orida, Fondacioni Jahjaga ka tre shtylla kryesore. Shtylla e parë është gjithëpërfshirja, e dytja është paqja ndëretnike dhe rajonale dhe shtylla e tretë është siguria. Dhe të gjitha këto tri shtylla kanë një gamë të gjerë të projekteve dhe shumë aktiviteteve që realizohen nga ana e fondacionit dhe kanë një gamë të gjerë të kauzave dhe të problemeve sociale që ngërthejnë vete që neve mundohemi ti adresojmë. Është gruaja në fokus të kryesor? Absolutisht po, që është një në fokusi kryesor i punës e Fondacionit Jahjaga. Është shumë e domosdoshme ky fokus, duket se kudo edhe në Shqipëri duhet shumë që po kujdesen për të nxjerrë në pa të mirat e grave, ato vlera që kanë, dhe pse jo qoftë gra në familje që mund të bëjnë edhe biznes, edhe në këto lloj forme, jo vetëm ato që janë të marginalizuar, le të themi. A janë dhe këto fokusi juaj? Absolutisht të fortë. Të gjitha grupet e grave në Tansi janë fokus i punës së Fondacionit Jahjaga, dhe sepse ne kemi vetëm gati 4 vite të themelimit të këtij fondacioni, po të gjitha projektet të cilat janë realizuar deri më tani dhe ato që planifikohen në kuadër të strategjisë tonë të afat shkurtë, të afat mesme dhe afat gjatë, sepse si kryesuese e bordit të fondacionit të Jahjaga, janë me thirrje dhe është në dorën time të përcaktoj këto politikat afat gjatë të fondacionit, janë kryesisht në fuqizimin e grave dhe rinisë, sepse në qofse në ndalim dhe vetëm shumqoj, rrët 51% të popullsisë në Kosovë janë gra, dhe në 26% të popullsisë e Kosovës janë në moshën 36. Dhe më thonë, janë dy ato engjinat kryesor të ndryshimeve në vendin tonë që neve duhet të investojnë.